Gjykata e Thirrit e dha sot masën e sigurisë për 5 të arrestuarit të cilët u përfshin në konfliktin në Levan, ku më pas agravoi në urgjencën e spitalit të Thirrit duke përdorur edhe armët. Për 3 nga 5 të arrestuarit, Gjykata e Thirrit ka dhënë masën arrest me burg, ndërsa 2 prej të akuzuarve arrest shtëpie. Përkatësisht, Gjykata ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për 21 vjeçarin Daniel Brace. Ai akuzohet për veprën penale vrasje me dashje mbetur në tentativë pasi i mori armën nga brezi policit të patrullës brenda urgjencës së spitalit dhe qelloi mbi Aleksandër Xhapaj që mbeti i plagosur. Po ashtu në burg do të qëndrojë edhe 51 vjeçari Aleksandër Xhapaj, i cili është njohur me masën e sigurisë nga spitali, duke qenë sa i ndodhet i shtruar te spitali i traumës pasi u qellua nga Daniel Brace. Në burg ka mbetur edhe Emiglent Karanaj, me akuzën vrasje me dashje mbetur në tentativë. Masa për të u dha në munges pasi edhe i ndodhet në spital si pasoj e plagve të marra. Ndërsa priste 2 vjeçarin Gazmend Brace dhe Aldo Xhapaj, Gjykata ka dhënë masën arrest shtëpie. Ata akuzohen për veprën penale mbajtje pa leje e armëve të ftohta. Ngjarja e rëndë ndodhi pas ditën e së shtunës pas një konflikti mes dy familjeve, në një lokal në Levan të Thirrit. Sherri i nisur në lokal vazhdoi në urgjencën e spitalit të Thirrit. Daniel Brace, 21 vjeç, që po shoqëronte në spital dy prej të afërmëve të tij të dëmtuar, Erlind Muçaj dhe Klajdi Lamaj, i mori armën nga brezi një punonjësi të policisë dhe qelloi ndaj një prej familjarëve të palës tjetër, Aleksandër Xhapës, duke e lënë të plagosur. Aleksandër Xhapa ndodhej në spital për të shoqëruar dy djemtë e tij, Gentian dhe Aldo Xhapa, të cilët kishin mbetur të plagosur me sende të forta në lokal në Levan.